Este bașinul european, vede că ești bărcuș. Bărc barăcuș, ca vine că Comisionul European, cu fundit, la vânt. Shqipëria ka përjetuar një nga diktaturat më të egra në lindje, diktaturën komuniste të Enver Hoxhës, dhe ende sot pas 30 vjetësh ne nuk, shoqëria jonë nuk ka gjetur paqe, nuk ka gjetur qetësi, sepse fakti është që ashtu siç e dëshmon dhe sot qenia jonë në kalanë e Gjirokastrës, këtu ka qenë një nga burgjet më famkeqe, e cila të torturonte dhe të masakronte. Janë me dhjetra të vrarë, të cilët janë hedhur në vareza masive, pas torturave shërzore që kanë kryer regjimi i kohës. Ajo që dua të them unë është që asnjë shoqëri nuk do të gjej paqe, nuk do të gjej qetësi nëse nuk vjet e drejta në vend. Ne kemi një përgjegjësi lokale këtu si këshilltar të bashkisë Gjirokastrës, ku duhet të çojmë zërin më fort në këshillin e bashkisë dhe të kërkojmë bashkisë Gjirokastrës që pjesa e torturave, pjesa e krimit të komunizmit, jo vetëm që duhet nderuar, jo vetëm që duhet të bërë publike, jo vetëm që duhet evidentuar, por pse jo, ajo duhet të bëhet pjesë edhe pelegrinazheve të turistëve që vizitojnë Gjirokastrën me qëllim që shqiptarë edhe të huaj të njihen me krimet që ka bërë komunizmi në Shqipëri dhe veçanërisht në Gjirokastër, që mbi të gjitha ka qenë dhe vendlindja e diktatorit Enver Hoxha. Ky ne do të vazhdojmë të nderojmë edhe të vrarët me një pas çlirimit, çlirim pushtimit, sepse u çliruam nga nazizmi dhe u pushtuam nga diktatura komuniste, të atyre intelektualve që komunizmi ka pushkatuar me gjyq, thjesht dhe vetëm pse ata ishin kundërshtar të komunizmit, po jo detyrimisht bashkëpunëtor të nazizmit.